Ndihesh i ngecur, biznesi yt ka arritur limitin edhe nuk ecën dot më, ti ke një tavan mendor dhe thua, "Shiko, biznesi im kaq ka, nuk mund shkoj dot më tepër." Pikërisht për këto lloj temash unë do flas në datën 15 dhe 16 nëntor. Mendo, ndryshon, fito nga im vlla, Ermal Mamaqi. Aty do të jemi live dhe do të jemi diku tek 2000 veta, është një tek Parku Olimpik në Tiranë. Është super event, show, ka energji, ka entuziazëm, ka gëzim, por ka dhe shumë trajnim biznesi. Nëse dëshiron të më shikosh atje live, unë të ftoj të komentosh më poshtë dhe neve do të komunikojmë bashkë për të gjetur se cila është paketa më e mirë për biznesin tënd. Por nëse ti je jashtë dhe nuk mund të dot që të vish fizikisht në Tiranë, atëherë përsëri komento më poshtë, sepse është një opsion që neve mund ta bësh, që ti mund ta bësh atë lloj trajnimi mund të. Okej? Komento më të poshtë, të pres.